që se realisht nuk vinë, se nuk ka, është shumë e vështirë jashtë sezonit, do të thash, vetëm duke punuar qeveria me hotelerin, të gjejë një formulë të përbashkët, bota e ka zgjidhur me bonus, me këta pensionistë, sepse ka pensionistë pafund Europa, që të cilët vinë, sepse këtu për fatin tonë mirë, më ngrohesh shtatori tetori, se sa qeshori ka qenë si vjet i lagë shumë, ka qenë mars prilli kryevepër, edhe s'ka qenë maj qeshori ka qenë i lagësh, domethënë duhet patjetër që të gjejmë një formulë që ti thithim këta njerëz, sepse me ka mënyra. Ose shkollat të bëjnë pushimet, kur bëjnë pushimet dimërore. Nuk diskutohet te shkolla, po them ka pensionistë pafund, nuk di, ti ofrojmë sepse megjithmend hotelet shqiptare kanë arritur standarde, janë hotele të reja, po e kuptojnë se shërbimi, mikpritjen, për fatin tonë të mirë, do ta themi edhe këtë gjë që pavarësisht se s'kemi shumë eksperiencë në turizëm, po familjet tona kanë qenë shumë miqësore, edhe shumë të dashura me njerëzit, unë mbaj mend, kanë qenë ditë festash kur vinë xhaxhaja, alla, të gjithë bëjshëm ashtu, po ishin shumë festa, ishin shumë festa gjatë vitit, sepse kur ishin pranishëm ata. Dhe ajo është mikpritje pra. Ata kërkojnë të huajtën ne, domethënë mikpritjen, buzëqeshjen, dashurinë, ngrohtësinë që ne kemi pasur për fat mirë, po thjesht të gjithë familjet shqiptare. Kështu që kjo na ka ndihmuar shumë dhe se këtë e vër edhe te nxënësit e shkollës, studentët që vinë për herë të parë, domethënë me njëherë integrohen, nuk duan, nuk them se u bën profesionist për 2-3 javë, por për 2 javë domethënë bëjnë atë shërbimin all inclusive që është 2000 lekë. Kurse pjesa tjetër është e vështirë, pasi të bësh një kamarier, do të bësh shkolla 1 vjeçare, 2 vjeçare, nuk është aq e lehtë, domethënë se ne mendojmë që gjithçka bëhet për një herë, por mikpritjen, ato sytë e mikpritjes domethënë të dashurisë që tregojnë për klientin e kapim për një herë, domethënë ata domethënë themi nuk e shohin si prek klientin. Sa e rëndësishme është ajo buzëqeshja, siguria që japim klientin në momentin e para, se është shumë e rëndësishme, të gjithë kemi provuar. Kur shohim njerëz të cilët nuk i qesh fytyra, që mezi ngrihen aty thonë mirëserdhe, e ke shumë të vështirë pastaj të integrosh ata njerëz, sepse tregojnë pasiguri. Kurse mikpritja është ajo baza që ne po luftojmë shumë fort, domethënë edhe po them që shumë hotele kanë arritur. Të paktën pronarët e dinë, se po e ditëm ne e mirë rëndësinë e saj, do i trajnojmë, nuk do i lejojmë punonjësit, do i mësojnë çfarë është e mira. Po e vërtet. Fatos, doja të dija diçka si ja bën për furnizimin. Të ushqesh 2000 goj, është një bile jo 2000, se 2000 janë miqt, edhe 600 punonjësi thonë 2600. Dhe madje një ndër ato që problemet që ngren analizë thonë që shikon, ne vërtet po bëjmë turizëm, por një pjesë e madhe po na ikën në pagesë mallrave që vinë nga importi, domethënë na ikën fitimi, në sensin fitimi të ardhurat kombëtare, që kalojnë Maqedonës ose Grekëve. Si e ke zgjidhur punën në furnizimet? Shumë për fat mirë, domethënë thashë, unë mendoj që e ardhmja e ekonomisë shqiptare është turizmi dhe bujqësia. Janë 2 degë që mendoj që nuk do shterin kurrë. Ne kemi fatin e madh se kemi vijë bregdetare 430 kilometra, vijë bregdetare, vendi i mrekullueshëm është. Dhe mendoj që turizmi asnjëherë nuk do shterojë domethënë kërkesat për hotelerinë shqiptare. Dhe bujqësia, sepse ata njerëz do ushqen, nuk kanë ku të vënë. Unë vit pas viti domethënë këtë kam zgjidhur në një formë, mendoj që është një gjë shumë e mirë, sepse kam dhe interesat e mia. Jam lidhur me shumë fermerë të zonës Kavajës, Golemit, Kavajës, gjithë aty. Edhe kam bërë kontrata, njëri prodhon domate, njëri prodhon vedenin, njëri shalqinin, rushin, gjithë, domethënë pothuajse i marr dhe mi sjellin direkt te magazinat e mia, pjesën e fruta. Plus që duarart dhe e lushjes, domethënë që e kanë tregun plot aty çfarë prodhojnë, domethënë vetë në tregun e lushjes dhe shumicën i marr në zonat për qark. Jam lidhur me disa kështu baxho të cilët prodhojnë djathin, qumshin, gjithë bulmetin, me disa fabrika të cilët prodhojnë që kanë shumica është importi, domethënë, plus që ka dhe mish vendi, domethënë të dyja të gërshetuar, se s'mund të them që janë 100%. Kam idenë që je punëdhënësi më i madh në ulësirën perëndimore, me gjithë kjo që thua. Po jo, këto është realiteti drejt kësaj do vëmë, domethënë nuk ka rrugë tjetër, domethënë që të mbahet ky lloj biznesi, sepse do të gërshetohet prodhimi i vendas tash që domethënë ti 600 i ke në bordero pa llogaritur këta që i ke të tërthort me fermerë me që një varë i banë. Patjetër, sepse biles janë aq të ndjeshëm sa që një herë mos i marrën se do të stimuloj edhe një tjetër të provoj, e ndjen marrin telefon thotë çfarë bëhet me këtë, si ka mundësi thotë që s'po treqin ato magazine se ankohen për personelin aty që s'po marrin produkte. Aq të ndjeshëm janë.
Por thash, është një shpresë shumë e madhe, ndërtimi i hoteleve është një nga zgjedhjet më të bukura për sa i përket që ti mbash me shpresë gjithë zonën aty, domethënë, sepse dikush do punsoj gocën, djalin, gruan, të sanitare, të gjitha domethënë llojet e tjera. Është një shpresë shumë e madhe në zhvillimin e hotelerisë në Bregdetin shqiptar. Ato si mendon që mund të mbahet kjo rini mosigje? Nuk ka një formulë magjike, por duhet të trajnohen, duhet njerëzit domethënë që ne kemi filluar të rrisim pagat se s'kemi ku të vemi, sepse jemi detyruar. Askush nuk ka një biznes që thotë që s'është problemi se unë do t'i rris, do të 3 fishin, se të gjithë kemi qëllim të fitojmë në fund. Por kemi një ndërgjegjësim të madh pas në hoteleri, një ndërgjegjësim të punëdhënësve që fillojnë në trajtimin e punojësve, që se përveç nuk është vetëm paga gjithçka, është edhe mënyra e respekti që domethënë kemi për ata punojës, domethënë që rritet vazhdimisht, është një mënyrë kjo, domethënë nuk po them se është magjike. Ka punojës të cilët t'i bëjnë të ndihen mirë, familje që i bëjnë të ndihen mirë, kjo është një mënyrë domethënë që të ndihen ngrohtë, që të rrinë në vendin tonë. Ne shumë shpejt domethënë, sepse e kuptoj kemi filluar me 250, nuk ka rrogë pa 500 euro domethënë te kompanitë tona, që janë minimale, do të garantoj që ka dhe që marrin dhe pafund, domethënë, sepse kjo është në bazë të meritave dhe vlerave, sepse njerëzit në bazë të asaj që marrin në kurrizë, në përgjegjësisë që marrin, domethënë do të shpërblehen. Por ideja është që një nga mënyrat është që do t'i bëjmë që të ndihen mirë, dhe mendoj që hoteleria po e bën punën e vet çdo vit edhe më mirë, sepse janë ndjen nevojën, e kuptojnë që ne mund të marrim një punojës tuaj edhe 500 euro, po ai na vetë 800 euro. Edhe sepse minimalisht 800 euro, se do shtëpinë, do të haj, do të pi aty, do në një fazë do biletën e vajtjes së kthimit dhe historirat e tyre, do të thënë unë jam shumë i lumtur që ti kemi 100% punojës shqiptar. Kështu më kanë thënë vetë disa sipërmarrës të tjerë, për më tepër thotë që shqiptari e mban punën më tepër se sa një Filipinas për shkak. Filipinas impohet do futet që të pastrojë aty është në rregull. Më tepër s'mban nga. Jo, gjen edhe një punëtor, por nuk na intereson. Jo unë thash, nuk them unë sepse po bëj patriotizëm, por ideja është që unë do jem shumë i lumtur që punojësit i kemi 100% shqiptar, të ndihen mirë, të diskutojmë se punojësit duhet të jetë e do të ndjej turizmin si e ndjej unë, do që do t'i bëhet Juzmeti deri në fund që të rritet puna, se duke u rrit puna, duke u rrit fitimi im, patjetër që e do ai do bëhet mirë rëndësishëm, do paguhet më shtrenjtë, do t'i japi vlerë vetes. Kjo është ideja, por them se ata që po merren me këtë lloj pune, nëse do bëhet edhe ajo që është strategjinë e turizmit 2030 që do t'i pagojmë gjatë gjithë vitit edhe kur s'janë, është një mënyrë që do t'i lidhim, sepse është shumë e shëmtuar që ne t'i mbajmë 4-5 muaj, t'i themi hikër aty se hajde pastaj se tani s'kemi nevojë. Është shumë e shëmtuar. Nëse zgjidhen dhe këtë dhe kjo është një mënyrë për t'i mbajtur, për t'i lidhur me bizneset tona, për ta kuptuar që edhe punojësit nuk kanë vlerë 3-4 muaj, por janë gjatë gjithë vitit dhe mund të ndërtojnë familje, dhe ky është sekreti, që ta kuptojnë që mund të ndërtojnë familjet me këtë lloj page që do marrin aty në turizëm. Marrëdhëniet në shtetin si janë me Ministria e Turizmit ka